Mes kem 4-3-3 në portë është Bislimi, në mbrojtje është 4-shja Veliu, Lagjët luaj me këtë formacion, skema 4-3-3 në portë Tapsoba, në mbrojtje Podvorica mjet pik, dhe fillon për balja në krye qytet, të është bardhë Bylyk Bashi, krosimi, del portjeri Tapsoba i sigurt, se në topin e pronsia njerë vendasit, Bylyk Bashi krosan, ja që farmullësie, 1-0, kalon e përsi Rami Sadiku, që i kushtoj skuadrës Kej, këta njerë përshojmë. Ka poj Rion Rushiti, mjaft miru gjendë në zonë, e Guri Hana. Rushiti, mjaft mirë, vepron, jamëllësia për Kekun, goditja, krejtësisht e kapuar. Të shumë të cimë, mirë ishte Rinat Musa, që në kërkon të përtimin, arinje që të tilë krosimi, topi që përfundon në duart e Tapsobas. Dushi me këtë top në zonë, e cili lërgohet. Shkonte i top të kë Rushiti. Por, këtari me numërin 90 të Keku nuk arriti që të gjuante, ja dhe kjo goditje e Dushit që përfundon jash portës. Mundësia për Rami Sadikun, këtë pjollet nga Veliu, ja rasti goditja! 2-0! Momentin e golit, kalim jafti mirë nga Bylyk Bashi, Veliu. Shumë fat topi shkoj të kë numri 9, Arment Misini, cili arriti që të dërgoj topin këta në nëzëjmje. Ajde, bor! Keku, me siguri, është duke planifikuar zëvëndësime, Faruk Statovci. Harkimi, mundësia, goditja! Të vënja! Shënojnë elektricistët me antë Ramadanit. Trajneri Elon Berisha. Duke dhënë forcë, skuadrës të ti. E njerë, krosimi i Dushit. Topi e goditi në fytyr, Jakub. Krosimi, Bislimi, sigur në ndërhyrje. E njerë përshojmë këtë krosim. Ja të ne këtë pasim në thelsi, edhe njerë percepton gjithë qka në mënyrë perfekte, Ekzon Bislimi. Të bishte për zëvëncuasin Auron. Krosimi i rëzikshëm, Latifi qua nuk shëran, të lovje madhe, shpëton për mrekulli, skuadra Kekun. E njerë përshojmë rasin e pak më parshëm i pengoj Latifit Leshi. Si e funin doshta për Kekun, kytop në zonë, del portjeri Bislimi. Këto përfundon gjithë shkatë në ruar shikos, Rami Sadiku.